Zotin Erjon Veliaj është një figurë shumë e dashur për gjithë shqiptarët e Maqedonisë së Veriut. Diskutuam për zhvillimin e Tiranës si një kryeqytet shpirtëror për të gjithë shqiptarët, kudo që jemi dhe ku rikthehemi ne me gjithë dëshirë gjatë gjithë kohës, dhe kërkova nga Erjoni mbështetje për procesin e regjistrimit të diasporës të qytetarëve tanë, proces ky i cili ka filluar me 1 mars dhe përfundon me 21 prill. Me rast edhe Erjoni u bë shprehu dëshirë që të bëhet pjesë e fushatës për sensibilizim dhe mobilizim maksimal të gjithë diasporës tonë, për arsye se është një figurë e dashur, jo vetëm për shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, jo vetëm edhe për ata të Kosovës, por edhe ata në diasporë, dhe pas një dyshim që thirrja e tij do ketë një impakt shumë të madh deri tek bashkëtetarët tanë të cilët jetojnë diasporë. Andaj jam shumë falënderues edhe për kohën, por edhe për gatishmërinë për të ndihmuar jo vetëm shqiptarët, por të gjithë qytetarët e vendit tonë. Jam shumë i lumtur që jam sot me mikun tim, vllain tim, Artan Grupin. Jam shumë entuziast që ai ka marrë përsipër një përgjegjësi të jashtëzakonshme për të qenë zëvendës kryeministri i parë në Maqedoninë e Veriut, një aspirat që do të kurorëzohet kur ne të kemi dhe kryeministrin në 100 ditët e fundit të qeverisë. Edhe një premtim i mbajtur nga gjitha e fushat elektorale për të ngritur më lartë reputacionin, po dhe peshën e përgjegjësisë që politikanët dhe përfaqësuesit shqiptarë mbajnë në Maqedoninë e Veriut. Si një menaxher, si një administrator, e di sa e rëndësishme është të regjistrosh popullatën. Mbaj mend që kur erdhëm fillimisht në Tiranë, ne kishim lagje të tëra që ishin populluar ndër vite, të cilat përdorin shërbimet Tiranë, shfrytëzonin infrastrukturën Tiranë, por regjistrimin e kishin në një vend tjetër. E duke mos ditur sa banor kishin lagje të caktuara, ne nuk buxhetonim dot, ne nuk aprovonim dot ndërhyrjet në infrastrukturë, ne nuk planifikonim dot për shkolla të reja, për linjat autobusëve, kështu që e di eksaktësisht se sa e rëndësishme është që njerëzit të regjistrohen. Tani, nëse është e rëndësishme për një qytet, imagjino se e rëndësishëm është regjistrimi për një shtet, ku të drejtat varen prej regjistrimit, ku të drejtat varen prej popullatës mbi 20%. Ndaj duhet që t'i ftoj të gjithë miqtë, sidomos shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, jo vetëm ata që jetojnë në Tiranë dhe në Shqipëri, po kudo në botë, regjistrohuni, merr vetëm 5 minuta në faqen e censusit të Institutit Statistikave të Maqedonisë së Veriut, është vullnetar, secili mund të regjistrojë veten, bashortën, fëmijët e vet, familjarët e vet, prindrit, është një mënyrë për të treguar një akt patriotik që i garanton shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut të drejta që janë fituar me shumë mund, me shumë djers, madje edhe me shumë gjak. Ndaj dhe duhet i ftoj të gjithëve, merrni 5 minuta kohë, nga tani deri në 21 prill, për të siguruar që regjistrohemi, që numrohemi dhe që i mundsojmë përfaqësuesve tan që t'i garantoj këto të drejta. Duke qenë se regjistrimi ndodh një herë në 10 vjet apo si në rastin e fundit një herë në 20 vjet, një neglizhencë tani do të kishte pasoja për të gjithë dekadën. Do të kishte pasoja për drejta të humbura ose të drejta të munguara që janë negociuar me shumë sakrifica, me shumë zell edhe me shumë vullnet. Ndaj ju lutem, 5 minuta kohë për të regjistruar, për të numruar, për të kryer një akt patriotik. Ka pas një kohë kur shqiptarët apo të gjithë aktivistët thirreshin për të angazhuar, disa herë duke luftuar, disa herë duke dhënë jetën. Sot thirrja patriotike është 5 minuta në internet për të regjistruar dhe për të siguruar që ne numërohemi realisht aq sa jemi, mbi 20%, për të siguruar që këto drejta që janë fituar me shumë mund, zgjasin këtë dekad, këtë shekull e sa tjetë jeta. Ju uroj shumë sukses dhe më duket një fushat fantastike kjo që ke ndërmarë, që të flasësh me gjithë faktorët, pa dallim partiak, pa dallim kufish, si këtu, si në Kosovë, si në Malxhi, apo kudo ku janë shqiptarët, nga ku lindë dielli deri ku perëndon, nga Australia deri në brigjet e Amerikës Perëndimore. Dhe t'uroj shumë sukses, edhe dua t'i përshëndes gjithë miqtë e gjithë kolegët në Maqedoninë e Veriut. Shumë faleminderit për punën edhe për gjithë kontributin tuaj. Faleminderit. Faleminderit shumë. Të shkolla sa hapë edhe funksion. Sepse kemi shumë e rak kohën, urata e kohës. Kur dikush tjetë kohët, ka dhe një copë tjetës vetë. Që që duaj që të kesh një copë Tiranës në tavolinë punës, po dhe të kujtoj që koha fluturon. Kështu që sa të zhdojmë këtë besime dhe kjo përgjegjësi me shfrytëzu të zhdo minutë. Zhdo minutë. Edhe me kujtu që është gjithmonë koha me o këtë prapë tjetë. Shumë faleminderit.
Thank you.